kënaqësi për mua. Faleminderit shumë. Ke ardhur te nipi Jasharëve. Shumë faleminderit. Po, po, jo, ai mirë. Faleminderit. Faleminderit për mikpritjen edhe për krejt kontributin e angazhimin që keni bo para luftës, gjatë luftës, mas luftës, qëndres. Kena me përkrah, sa t'jam. Interes nuk kam as fare. Falenderoj shumë për prezencën sot që na keni vizitu. Takohem prapë, hiç mos u arrin nuk. Hiç mos i ki gajle tash. Faleminderit Tash shumë ma mirë që tash po njihni dy fish. Faleminderit shumë. Gjithsesi unë jam shumë e kënaqur që shteti po është në dorën e ju, edhe po besoj shumë që kemi çu shtetin shumë përpara. Kush unë mendoj që kush e don atdheun, vendin e vet, Kosovën, ka me të dhënë votën ty edhe kena me fitu edhe tani ka me ko gjithçka mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit.